Shef nga jashtë. Jo. Gjithmonë, pas të bulencën në radiona, në dy tre herë gjatë jetës, kam pa udhëtu shumë, burrë. Kam udhëtu për gati 50 udhëtime në vit. Dhe herë në javë, i takote. Herë një dy javë pa diskutim, po kishte muj pushim, pa shku. Amerikën tjetin. Po kam punu për të huj, se mos me punu për të huj në bëjboj. Mas me pa punu për të huj, më kështë dalë bare me shqiptarë, në më mësu këta kongët. Shu, e lagjeve. Kongë. Dhe në kongë, apo të kërë Magnezi. Magnezi është? Po, po i në për venë, atë, që këtu më. Është, mu, shko më kalu këtu. Është mush dhe kjo vena. Ka më kalu, folo, folo. Edhe zinku është shumë i domosdoshëm për trupin e njeriut. A, zinku më për Zink, magnez duhen të dyja. Që të bëjmë të shi që mërë? Më më tjetër, po bëjmë atë rutinën tonë dhe më mos më ndihmu. Për zotin, se po ikum po të vjelli cigare. Jo. Do bëj. Po të shko pra unë? A do ti? Unë, të ke me myt si veten e? Ke me myt shokun si veten? Kam çu ata, kam çu ata tri bateritë e këtij tyve. E ke lënë dera? Po, atje te dera dhe dy të vetër. Edhe restin tjetër. Sepse e ka për detyrë krye fermieri me... Me banjë të punë, po. Me i quhet. Po. A dhe, që të qështë? Vjem, mas 2 orë, mas gongut. E. Pa ne kanë e kësatet. I kanë e orët që mos me pa kur quhet Valkirja. S'ka mas një herë më nuk ma qu në mjes kurrë, qysh ditën e parë që i kam kenë në derë, në fund, ditë tjerë se kam numru, po sa që konë? Tash është e vogël, më 33 vjeçe. Sa është me? 33. Po shumë tane. Si 20 vjeç më. Në të trontë. Ma të, me i qenë? I qenë se çfare? Për që vlerë? Ka lind. Ma e si të kesë. A gjena ma që ka jetë limi se më tjetë e smura i shurë. Kus? A ja. Po, atë e kam thonë unë, një e kam thonë të ka onë. Edhe që në fillim. Për me i më të mirë për shumë e sjellë këtu në ambient për me ekspozu sa. Po s'ka gjë në dorë. Be! Jo, që drame. Ne ka dhonë konvikti këta. Reparti ushtarak. Silër, silër, me tutat e poshme, të një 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 një. Këtu mrena kam të dush. Që është? Të në gjona bio, për everything, përgjithësi, e din që me prit doktor në 10 orë. Që dhe më të në për shumë prit të gjithë. E di e maj men kur erdhe atëherë në Boston. Më shpjegove gjithë si funksionon ti. Si mora më atë, në mirë që mora atë punë të sa të ke edhe një lloj independence, pa disha që ti nuk je ti me të morë vesht. Po. Edhe njerëzit të afër. Je ndryshe, atin, aty me çka kokë që rrin kështu. Kjo në dashuri me tjetër, aty, të se kuptoj. Pra ti me lexu diçka, më marrë me këtë pashi de krejt, e mi si vend ty, për familje, të bërë diçka që të bëjë me rujt familjen. Që shkruan po më ndaj shoqëri, më rrahu kështu. Do të kenë thonë atje, Agaj në dhomë, është atë përlani, qo. Një muzikë, atë muzikën si ashtu e kanë ata në dhomë. Muzikën një atje, me ata bëjnë, një ditë më kanë moja. Se jam që në shtatë. Ja, ja. Yeah, buddy. Nice to hear that. Për shembull, Një herë jam çu më të kanë 7 e gjysë ora. Me që i lodhë, a lodhë një okay. Kjo lëvizja e temperaturave gjatë ditës është traumë për trupin, e di ti? E di. Do të me balancu me ushtrimin fizike, me gjana. Me fjetë është më keq. Ndryshimi i temperaturave, oh. A me mos forcu, me u ngrit. A, ba, ba, ky pluni i këtyne. Ti që ke di që Fauci është në gjyqin amerikan të kongresit? E di më. Çapat e bishtin e ti, avionit. A ke lezu Maltusin? E Nietzsche? Me donë? Po. Kur jeton vetëm në për male, ose në kështu vetëm, me 4-5 vetë, nuk ke nevojë me lezu. Kur vjen këtu në sasi ti, Jam vllai. Po. Në maj. Po. Vetëm. Me, jo, vetëm me Me familje, vetëm me njerëz. Shoqen e vet. Po. Ajo është kryevepër, dash me ditë. Nuk e Ndërron nuk me asgjë. se kuptoj dot. Po ja, po ka qenë vetë. Synim tash 300 vjet, se përpara kanë qenë qytet, më kanë 10.000 banor, Po. jo më tepër. Londra, me 10.000, po kanë shpërndam shumë. Se ishte frika smunjeve shfarose, kur të ishe afër, i të fill. Kur je këtu, për arena, për shembull, larg, ka hapësinë. Kupton? Kur je një pallat 8000 vet, ishte në Bronx një pallat 16.000 vet. 16.000 vet i pallat. Sa Kuksi. Imagjino. E që më si miza njerëzit. Imagjino, në Kinë që i kanë shpit me turne. Me turne. Jetoj familje. Gjysën e ditës, gjysën e ditës familja tjetër. Nuk e di shë. Po, bukur është, kjo, për humor, po është. Ka vene, jo. Ata janë koncentruar në qytet. Po që aty jetohet. Në se morë vesh. Shton të toka djarë. Që pra po, mos me, ku është vend që s'mbin asgjë, që di bësh. Ne po këtu në Shqipëri them gjithçka. mo. Këtu e, Këtu këtu e bollaj, Për këtë fëmijë janë. këtu e bollaj. Bollaj, që e kanë, jemi tamam, ma e me kam pas shit tokat kënej këto, me i bencer. E kupton, kur, e me t'u lut me të ardhë mrapa, me ble tokën. Po, një hiqi ben- pasqyrat ty thot. Hiqi pasqyrat, hiqi rri rrotën. Po që, ben 2400. Po, hiqi pasqyrat, hiqi i rrot, s'ka gjë, nuk e du rezervën. Pse e qi rrot? Hajde më 100 dylym. Pa, Si or no, si or no, si or no, ik të keqen vllai, ik. Shif punën tate. Ta sorra të Jemi dy njerëz të mirë, mos na hajde për datë, lutem. Me origjinë të qenë franceze. Rrën e ban mirë. Po iki ta bëj edhe një. Ishte, nuk Unë shef. duket një gjuhë ty, unë lash zemrën pa adrenalin. E niti që fillon ajo, dal nga dal, mas te, filloi bërtasu. Zemrën e lam peng, Adrian Hila Pandilaç. Yes. Olta Boka. Zhuga, Estonia. Good morning, Shqiptaria. Mirëmëngjes. Si ke njerë Shkodra jeme? A, pa, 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 pa.